Përshëndetje. Mirë se vini në Krip dhe Piper, unë jam Mafio. Unë jam Driti. Sot për ju kemi një recetë fantastike, sidomos se jeni dashuruar pas djathit, gjithë shqiptarët përveç Dritit. Si unë. Përveç Dritit, gjithë shqiptarët dashurojnë djathin, kemi një recetë fantastike, por por nuk do thot se nuk e gatuajm, sot do ta gatuajm me shumë dashuri sepse do bëhet super. Është sufle quhet, sepse sufleja nuk bëhet vetëm çokoladë, por mund bëhet sufle me djathë, me spinaq, me çdo gjë. Me çdo gjë. Por ingredienti i kryesor është vezë, sepse veza na e bën fryt suflen, prandaj suflë me djathë me krem djathi fantastik. Merrni që nim gjithë ingredientet dhe vazhdojmë direkt edhe përzim gjitha gjërat. Voilà. Suflë djathi. Për 6 persona ju duhet 150 g miell, 70 g gjalp, 3 vezë, 150 g djath montazio, 150 g parmigiano, 50 g galet, 200 ml pana, sallat mix, krip dhe piper. Pra, kemi gjitha produktet, mos harroni, pak gjalpin, mjellin, 3 vezë, një djath të butë, çfarë do të djathi të doni, një djath të stazhonuar, parmigiano ose grana padano, që da grini shumë mirë, pana. Qumash, pastaj kemi bukën e grirë, pak panash dhe bëndeni krem djathi tjetër që të shoqërojmë këtë recetë fantastike. Pra, fillojmë direkte me pjesën e vezëve, sepse do ndajmë të bardhat me të verdhat, edhe të bardhat do i frymë, si Debora, pra mos harrojmë një detaj tjetër, kemi edhe furrën sepse do të shkojmë të gatuim në furrë 180 gradë, ta lëmë të ngrohtë. Gjithashtu, okay. Mermi dhe me vezët. Tu ndërkohë do hedhim edhe qumshin duke u ngrohur, sepse do na duhet pastaj i ngrohur kur ta përdorim. Holi! Ta ndihni mirë këto detaje. Paka shumë do fillojmë duke bërë gati gati një bazë bechamel, se këtë mraj kuqi ke bardha. Sepse po raj kuqi nuk fryhet të bardha. Nuk fryhet, mra pak farë, do heqim pak me lukë, se ndryshe nuk do fryhet. Eh? Shumë rëndësishme, po që bje fare kuqa. Pra, vendosim qumshim. Normalisht gjithmonë vezë super të freskëta, mos harroni. Krip dhe piper të qumshi. Prapse mungjëm piperin, e vetë njëri kemi. Ska që jam, se vetë menet. Ja, lukën këtu. Heqim pak nga kjo e verdha. Iku. Kemi të bardhën edhe si që dini për të fryrë të bardhë dhe vezëve duhet pak krip. Opa, i hedhë pak fare krip që të fryrët më mirë, më shpejt. Marim mikserin. Iha! Dhe shkojmë i frym. Do ko? Fuqi maksimale. Do lejmë në një anë verdhë, se do i hedhim fund fare. Ui, su bërë pisë. Tu, do ko, kemi vendosur qumshin duke u shkrirë. Kemi të gjë tjetër që do bëjmë edhe pjesën tjetër të brumit, sa të kemë fryrë edhe bardhë dhe vezëve. Dhe bëjmë gati djathin dhe parmigianin që do shkojmë ti përzim, pastaj do të dërgojmë dy detajet se si ti bëjmë. Të djathi që kemi marrë sot, kemi marrë montazio, jeshin vetëm pjesën lëkurës. Shive sa shpejt fryet e bardha. La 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 la. Ja jeshin vetëm pjesën lëkurës dhe shkojmë të bëjmë kubiket vogla që të shkrihet sa më shpejt pastaj të brumit që do të kemi. Do të afryni të bardhen sa më shumë deri që kur të ktheni tasin për smrapshti, mos të bje e bardha e vezës shumë rëndësishme. Sa kam dëshirë të pije një herë ajo. La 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 la. Kur ishin vegjël kështu e bënim gjithmonë. Dhe e prynim pak ato, dhe e prynim pirun. Me piru, a vaj se vaj, tik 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 tik. S'kishim mikser a gjona. Op, op, op. Pa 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 pa. Pra shkojmë i grim djathin këtu, na duhet ta grim dhe parmigianin gjithën, por do e ndajmë dy pjesë. Gjysmën do e përdorim te kremi tjetër që do të bëjmë më vonë. Gjysmën do e përdorim këtu direkt. Sufleja shumë e mirë dhe to janë pothuajse recetat e fundit që kemi për dimrin, e ftoftë, sepse do fillojmë pastaj me recetat e ftofta për verën, për pranverën, verën. Fillojmë pjesën e sallatrave, pranvera ka goxha perime fantastike. Perime, fruta, lulet, gjoja plot. E qelin. Ua sa romantik. Ka kalusha Valentinin e vërtet? Pasaj në verë hajmë më shumë mbëlsira, sepse na duke sigur hajmë mbëlsira dhe nuk në shëndoshin në verë. Odi, jo, ajo duke e parë. Duke me e parë dhe gjëndë. Bashë sa mbëlsira hanë, një, e dyta, shumica meshkojë se puna jonë përgatitën për verës që të bënë trupin sa më elastik dhe më... Por ne e kemi arruar palestrë. Elastik... Elastik pra... Ja. Uola e bardha! Nuk bje. Fuku. Nuk bje. Në më thonë që është gati. Edhe lejmë të një nënë e harrojmë pak. Të verdhën në duhet pastaj. Mos e hirni pjesën e mikseri sepse në duhet pastaj prap. Nuk ka kalu akoma këtë gribi vdicha.
Pra këtu kemi vendosur qumshin për të ngrohur, edhe tani do shkojmë e bëjmë pjesën e brumit, duke shkrit gjalpin. Okej. Voilà. Edhe do i hedhim mjedhin me sit, avash avash. Pra. Shumë rëndësishme. Kemi gjysmë e parmigianit të përdorim, pasi shikoni e përziva bashkë me djathin tjetër, do të shkojmë të shkrim pastaj këtu për ata. Por pas procesit që do bëjmë me miellin tani, sepse na duhet një sit. Yeah. Që do të shkojmë të punojmë pjesën e brumit. Sa të shkrihet mirë mirë gjalpi. Ha para para papa. Ti do gjalpi të shkoj. Edhe në maksimum brumin dal ngadalë, e të marrim dhe një lukë. Sa të shkrije gjalpi, direkte, me sit, avash avash, do fillojmë të jedhim mjellin. Pa këto tre ingredientja, gjalpi, mjelli, qumshi dhe djatrat në fund. Yes. Si të shkrije, mire, mire. Ola. Por mos rrezikua që me sisim mjellin, që mos në bëjë kokriza. Shumë rëndësishme. Qup, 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 qup. Do ditë të shiut, s'po në lejnë të marim veten. S'ka gjë. Se ne themi tu që bje shi, po nuk e dina ne nga vendet e tjera nga shikoni ju, ba se nuk bje shi. Po, po dje borë, po me me keqë. Ja, u shkri gjalpi, tani mund të vazhdojmë me të jetin mjedhin. Shkojmë jetin mjedhin duke situr, dal nga dal. Masa vesh. Ju pësoni se të bëni një suflet djathi fantastik. Hopra. Masa vesh. Pra në këtë mënyrë, nuk bën kokrizat. Pra kësa forcohet pak, shkët do shkëm t'i hedhim edhe pak qumësht. Yes. Duke jarë pak qumësht, pak mjell, pak qumësht, pak mjell. Shumë në tishme. Po, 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 po. Ja se do bëm DJ. DJ! Pra shkëm jedhim pak qumësht. Opa! Shkoni, jedhim gjysë me qumësht, pas të shkëm jedhim për sëri mjellit. Duke përzirë fuqishëm fare. Dhe heqim pak nga zjarri. E tani, fillojmë e punojmë, e fikim fare zjarrin. Edhe fillojmë e punojmë vetëm me qumshin e ngrohtë. Vetëm me qumshin dhe pastaj do hedhim mjellin direkt. Opa! Uale, ja hedhim gjithin. Përzini shumë mirë, desa të bëhet krem. Që mos e leni fare, fare, fare kokriza. Okej? Okay. Hoppa! Mirë, mirë. Edhe vazhdojmë i hedhim mjellin prapë. Përsëri mjellin. Bëhet një brumë fantastik dhe pastaj bëhet i fort fillimisht, por pastaj kur i hedhim pjesën e djathit që do shkrihet brenda edhe vezët do bëhet super spektakël. Voilà. Ja po hedhim gjithë mjellin. I dhe i dhe i dhe. Dhe. Ja. Kemi një brumë super fantastik. Shkoni, si do jetë brumi para se i hedhim djathin, ha? Tej dhe shtojmë djathrat. Shtojmë djathrat. Opa, se më doli pak. Dhe djathrat në japim përsëri atë lëngësin. Pjesën e qumshit, edhe djathrat e dini shumë mirë që janë bërë me qumësh. Dhe kur shkrihen, sigurisht marrin më shije. Bëhen të lëngshme. Tani unë ka shumë rrodha me këtë. Vazhdojmë atë tjetër sepse është më vështirë me. Opa. Iku. Ma duket. Voilà. Dhe lëpirsen. Si që kemi pisë me të bardhët e vezëve, mos e priti mendin, edhe vazhdojmë duke e përzirë sa më mirë. Hoppa! La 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 la! Maksimum! Do të keni pak durim desa të shkrihet gjithë ajo pjesa e djathit, bëhet kremoze. Do të përzirë i deri sa brumi të ftohet, sepse kur shkojmë me shtojmë verdhët e vezëve, do jetë brumi sa më i ftohur. Shikoni se vazhdojmë e bëhet më i butë, kur shkojmë shkrihet gjithë djathi brenda. Hopla. La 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 la. Fikeni edhe duke rrahur leçit bie poshtë kremi, edhe vazhdoni përzini prap. Maksimum. Dhe këtu do vendosim pak fare pana, pak ne kemi dhënë të masa 200 ml pana. La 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 la. Me shumë pak krip. Ush. Përzieni sa më mirë këtë. Opa, duke rrafur që t'bje posh kremi, që kërën që krem djathi fantastik po bëhet. Shumë rëqishme. Pana, krip, pak fare piper, se do bëm kremin e djathi tjetër, në atë më të shpejtin, vetëm e parmigiano. Ule.
Në të kohë grim dhe parmigjanën tjetër. Tani, si që kemi brumin e djathit, të shtojmë dverdhët e vezëve mrena me një lepirëse, i shtojmë gjithën. Okej. Okay. Opa, edhe duke prezir, avash, avash. Që të shpërdajt e verdhët e vezës gjithën dhej. Gjithën dhej. La, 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 la. E verdhët e vezës është ajo që do në e fryjë suflen, do në e bëjë super. Por mos harrojmë se kemi edhe të bardhë në vezë, ajo do i bëj jap akoma më butësi dhe fryrje. Do e bëj super fare. Shikoni çfarë brumi fantastik del. Zakonisht mua mblen gjithmonë ku ka djathë pjesën e djathit, se e di se nuk e haj. Voilà, përzini sa më mirë. Tani e përzim me pak delikatesë, avash avash. Pastaj mund të fillojmë edhe me fuqit plot. Mullot krahu edhe se kam e miksa, se e një fort brumi që dhjithi si do të me përzishu djatës majtës. Ka problem se do në zbuz e bardha vejtës direkte. Maksimum të një. Pra, njërë kemi dhe djatën tjetër, që do e hedhin pastaj këtu bashkë të pana. La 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 la. Shikoni tu qa kremit kemi, spektakl. Voilà. Super spektakl. Opa, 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 opa. Shikoni çfarë kremi, eh? Shikoni çfarë kremi. Krem super fantastik. Do jetë sa më lisho, sa më kremos, para se të shtojmë bardhët e vezëve. Keni shumë kujdes. Gjithmonë mos harroni të fikni, të shkundni pak këto tela që të bie poshtë pjesë e brumit tjetër, që me tela të fikur ta mbledhin pak brumin nga cepat. Edhe pastaj t'i japim prepërzirje. Që t'jetë sa më uniform, kjo është shumë e rëndësishme që të dalë recetë sa më mirë. Sa më mirë, sa më kremoze, pse realisht veza pastaj do na krijoj mundësinë që ta frym kur shkojmë këtu fusim dalë super. Do të fryhen dalin shumë shumë të bukur. Voilà. Dako, kemi kremin e panën, krip piper edhe parmigianun tjetër. Ktu kemi marr disa forma alumini, mund të keni edhe forma qeçi ose forma si quhen ato forma tjera. Ceramike. Ceramike, që janë fantastike, po nga ceramika nuk e hisni dot. Duhet hani brenda ceramikës. Brenda. Kurse nga këto ne do të shkojmë ti eliminojmë. Që gjithmonë do hedhim pak fare gjallë. Upa! Po sa rrojnë shumë rëndësisht me krip dhe piper, ha? Pak krip. Hop. Pak piper. Upa! Po tigo. Hajdu. Okej, edhe i japim një përzimje tjetër. Hopre. Sot duke duke kalosh dietën me këtë, e? E, gogjat djap, gogjat djap. Sot do të bëjt dopi ushtrime në palestër. E, po me këte gripin që ka mund, zdi që të bëjt më parë në shkreti. Pa, jeqim të një këto tela, se nuk në duen më. I që kjo lavamani për të larë. Marim lepirësën ton të mrekullushme edhe e mbledhim kremin e djathit, që konë që krem djathi fantastik që kemi, super. E do fillojmë me shtojmë bardhën e vezës, avash avash. Është rëndësishme që ja shtojmë nga dalë, ja po ta hedhun tani. Bashkë të shtoj dhe këto. Paga shumë si kur bëni emrecira që nga poshtë e lartë e përzini bardhën avash avash që mos të humbasi atë fryrin që ka fantastike. Dhe da ngetët brumi akoma më i letë, që kur fryet vejza del më i letë dhe fryet akoma më shumë. Bëtë fantastik. Në furë. Opa, me të qëtësi dëshuri. Dalë nga dalë. Dalë nga dalë, me shumë dëshuri. Dhe një donë pak të durim, por ne durimin e kemi, realisht. Se da mos ti që shke për të përbuar fare, se ka e zja, këtë durim gjithë ditën. E kjo që jam me bukur, se unë do të kemë dopi durim. Por kam grënë me para, ja kam futur. Uala! Pa, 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 pa. Opa, vash, vash. Nga poshtë, lartë. Shkojnë nga poshtë, lartë. Poshtë, lartë. Nga dhe përzini. Shkojnë sa bukur del. Mullot krahu, gjithë mund, ka mund që mos të lodhë mund mesër? Ndoj i shpjeldi. Sa doli shpjeldi, pas taj bo si ku bëj palese, bla bla bla. Unë këshumë, bëj këtë në bëj atë. Nuk ashe vërteze, nuk jam këshu u tipë. Gjithë po qezë e kamera më. Ojojojoj. Pra. Marë gati veza, shikoni që kremi. Fantastik ka dalur. Super fantastik, ja përhedhim dhe pjesën e fundit.
Dhe këtu ndërkohë, siç kemi lyer me gjalp form stampot. Un kam marr 4, por këtu dalin goxha, dalin edhe 8. Hedhim bukën e grirë galet brenda edhe duke e përzier. Arsyeja është që ta mbeti sa më krokante nga jashtë dhe mos na ngjitet në stamp. Shkoni tu keni brumin fantastik, jemi gati për të mbushur stampot fantastike. Opa. Jopa. Ja, po kemi edhe stampot. Ja, kemi është super. Tani, me luk, marim stampot. Në me ndetë bëjmë për të ngrënit për gjithë sot. Me që unë s'ka muri, që në du mund të hajë këtë, më të bëjmë disa stampot tjera. Pra të marim disa stampot tjera. Ja, i mushim, po jo... Po si mush një shumë. Dhe në fund, ha? Dhe në fund, sepse dhe lejmë pjesën e fryrjes. Voilà, të do fryrje, sigur kënë maja, po nuk kënë maja fare mrena. Opa! Kjo është super recet. Opa! Si gjithmonë, pak gjallë dhe bukë grirë. Tu besoj të dalin diku këtë 10, 8 deri në 10, varet se i mushni. Opa! Fantastik. Wow! Para pa pa, mos harroni furrën e ndezur gja, e. Mos i fusni me furrë të shtoftë, se ndryshe... Pije veza, nuk na fryet. 180 gradë furrën, mjaftojnë 12-15 minuta, do t'i keni suflet gati. Hop, harru me jetë buhën, se. Ja se kam të zikisha duhet me gjallë. Këtë i bëmi qikë më të vogla. Upla. Mos harroni buken, shumë rëndësime që mos në gjesi. Pra gjallë dhe bukë. Ola. Po pastaj shkonë një bukën, mos e lëni me bukën. Se pastaj nuk do të dalë një suflet. Do të dalë shumë e densë, e densuar. Do të dalë gjysma buk. Ola. Edhe e bukura që do jetë, do marrë një ngjyrë kafe fantastike duke u pjekur në furrë, edhe me kremin e bardhë që do bëjmë tani me panë parmigianën duke grirë me blender, do dali diçka fantastike. Një antipast super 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 e mirë. Shumë e mirë. Mjafton t'i leni, mund t'i leni edhe në frigorifer 2 orë, 3 orë, s'ka problem, por t'i gatuni në moment, sepse nëse i gatuani përpara, ato vazhdojnë bien, do shfryhen. Edhe do shfryhen. Opa. Ja kemi edhe këtë. Ja pra, jemi gati. Kemi tav, tava. Opa. Ole. Ja kemi super tavën këtu. I vendosim gjithë në tav. Mos i afroni gjithur me njëra tjetër se duke u frysur freja mund të ngjitet bashk, ok? Shumë e rëndësishme kjo. Edhe vendosim direkt në fund të pjekje. Siç ju tham, 12 minuta deri në 15 minuta. Ne do pastrojmë pak fare vendin, se kemi bër duket mendoj se kemi bër pak lëmb. Dhe do shikojmë përsëri pastaj. Pak si shumë lëmb që kemi bër. Do shikojmë përsëri pastaj me suflet fantastike të fryrë me djathë. Ja pra ku jemi edhe me kremin e parmigianos, ne do i hedhim edhe përsëri edhe pak që kujtëm edhe pak parmigiano, mi anë. Uole, edhe shkojmë e grim, me bëjmë një krem fantastik. Dërko, do të qikoni mrekullin e sufleve që janë super gati. Ua, qikoni qëfar mrekullie. Super sufle. Qikoni sa të bukur që janë. Wow. Janë me vërte fantastike. Nuk bien, rrien kështu form unike sipër, janë but brenda, do të thonë të shkrif brenda dhe krokante ose kërce nga jashtë. Edhe nëse doni, nëse jeni manjak të djathit, mund të bëni kremin e djathit tu pak më të trash edhe mund ta mbushni me krem djathi. Me atë qese pasqerie. Yes. Dako. Tu buka dhe gjalpi na kanë hyrë në funksion, si shikoni dhe na del direkt. Shikoni sa të bukur që janë. Super fantastik. Tani, ne mësuar duart, ju kini kujdes të shpia. Mos u digjni. Vetëm shikoni rreth rrotull. Voilà, edhe kremi është gati. Edhe kremi këtu ka vetin që sa më shumë dëftohet, aq më shumë trashet, kështu që akoma jo. Nuk do e konsumojmë kaq kështu të ngrohtë, por do e konsumojmë çik të vakët. Ole. Marrim lugë rrushdë. Nuk dalin. Njëri doli, tjetrët. Pasi se na ka qelluar ajo që ishte vetëm me gjalp. Kemi vendosur bukën keq, prandaj ja. Voilà. Tu dali. Ja dhe tjetri. E qelluar ajo me gjalp. Ajo me gjalpin pra. Edhe një këtu. Mjaftojnë dy copë për person.
Domethënë, ndërkohë ne po bëjmë një pjatë, por mos harroni se 2 për person. Super fantastike. Tu kemi edhe pak sallat. Shkemi hedhim pak krip, piper, edhe pak vaj ulliri, krem djathi. Hop. Hop. Unë po ta bëj pjatën, po di që nuk e handi. S'ka gjë se e konsumon kameramanat. Si i shikoj me gjuhën jashtë goja. Pra i vendosën dhe pak salaturina në një anë, shikoj një shmrekulli. Sa gjethe, rrethe rotull. Një recet, super, super fare. Suflet djathi. Për 6 persona ju duhet 150 g miell, 70 g gjalp, 3 vezë, 150 g djath montazio, 150 g parmigiano, 50 g galet, 200 ml pana, sallat mix, krip dhe piper. Një recetë super e mirë, shumë e thjeshtë, shumë e shpejtë. Komplimente edhe për sallatën, shumë e mirë sallata. Çfarë doni më shumë, domethënë, një recetë me 2 lekë mund të bëni diçka super super të shijshme. Nëse nuk doni të harxhoni lekë djathi parmigiano, mirë me mua, me lekë mua në djath vendi, ose nëse nuk doni më harxhu lekë fare, ftoni ndritin për darkë, ose kemi të blet djathi, edhe jeni rregull. Por kujdes fikoj fen sepse unë gjej diçka tjetër për të gatuar. Shumë mirë, shumë shpejt, shumë thjesht, shumë lirë. Mos harroni që ne shihemi çdo ditë nga hëna deri pranë në krip dhe piper. Me këtë recetë fantastike, plot dashuri dhe të thjeshta sepse ne bëjmë gjithçka thjesht dhe plot thjesht dhe mirë është Chelsea i suksesit. Yes. Shumë faleminderit që jemi neve. Mirupafshim. Ciao.